I gëzohemi pranimi të Macedonisë së veri u që aliati yn i tre djetë. Me padurimi presim procesin final të ratifikimit në parlamentin kombëtar të njërit nga vendet aliate. Ta kemi përgatit u shtizën dhe me padurim presim ceremoni të mirë për ngritje të flamurit e aleati ton të ri, deklaroj Mircea që e a Gjoana, zë vendës sekretari për gjithë shëminatos për servisin rumun të Radios Europa e Lirë. Gjoana ka theksuar se për Naton, për BN dhe për të gjithne, Balkani përendimor edhe më te imbetet pjesë e rëndësishme interesave tona të sigurisë do të thotë se është e qartë se në numri një, aderimi i Macedoni së veri u të shtaritur për mes politikës së dyërve të hapura, në mënyrë reale dhe kredibile. Në numrin 2, Balkani përëndimor mbetet rajon me interes për bashkësin e Euroatlantike. Për NATO n dhe bashkimin e Europian, si zë vendës sekretari për gjithë shëmi NATO-s, Gjoana shprehu shprejës se përfundimi i geografis në masën më të madhe të mundshme, për këtë pjesë të rëndësishme dhe Europës si pjesë e Balkanit përëndimor, do të ketë mirë për njerëzit e këti rajoni. Nuk është ajo vetëm geopolitik, por është edhe çështje e parimit dhe, dhe vlerave. Mendoj se Ballkani Perëndimor me sheku e ka paguar çmimin e historisë dhe gjeografisë. Tanë është koha që të gjithë ne në rajon të kemi dobi përmes paqes, sigurisë dhe prosperitetit, të cilën vetëm NATO dhe BE munden ta ofrojnë. I tillë është rasti me shtetet, të cilët më parë kanë hyrë në NATO dhe në Bashkimin Evropian, siç janë Rumunia, Polonia dhe vende të tjera, dhe mendoj se është koha që Ballkani Perëndimor të ketë dobi përmes paqes, prosperitetit dhe integrimit evropian. Vlerësoi zëvendës sekretari gjithë Natos. Në pyve që nëse shqetëson raporti afert i Serbisë me Moskën dhe Pekinin, Gjoana u përgjitëse me vëmendje për cilet prania dhe ndikimi lojtarve tjerë global në rajon, duke përfshirë dhe Serbin.